Është një nga dy gardhe që u dëmtua në mënyrë që të lëviznin, por kjo nuk është dëmi vetëm që bën hajnat në Cëralluk të Istogut. Pas e kishin vjedhur dy kralëp tek familia Podrimaj, ata ja mësyn pronës e familjes Rugova. Aty persona të paidentifikuar deri më tani nga organet e rendit, e vadhën veturën e tipit Passat e që sipas familjarëve ajo mund të ketë hyrë në punë për transport. Qysh e kuptum na, këta janë vesh për lëp si morin. Keri ju ka nevojit, se tash në senar vesh me një kerë, kër e një lëp në qatë kombi, si mas a u konë kombi a kamionit, qka pëdim na, ju ka nevojit edhe i kerë. Njoni për këty në polizit të tu, se theshin që është e mujtë dhe me mërë dhe keri mishtisar, për s'kanë mujtë, më nga te kanë postaj me Mercedes që aty, jo, tha e ki karavan jo, tha e, se këju ka by, adin, që aty ish pak. Vjedhje ka pasur edhe më herët në këtë fshat, për çka po kërkohet angazhim më i lartë për zbardhjen e tyre. Shqetësim është i madh për gjithë. Mirë kon më angazhu krejt qytetar të fjala. Se na qytetar duhet më kon pak më vetëdijshëm, duhet më ndihmu dhe organet. Që ose bashkëpunojmë gjitha segmentet, atëherë edhe ato ndërprehen edhe ndalen për ndryshë problemësht. Për orë të tëra në vendngjarje dalën edhe hetues policor e prokuror kujdestar. Këta ndërmarrën të gjitha veprimet e nevojshme derisa tani janë në gjurmë të dyshuarve. Këto dy vepra pronale deri në këtë moment nuk kemi persona të dyshuar. Me rast prokuroria e shtetit ka autorizuar policinë e Kosovës që të merren veprimet e caktuara hetimore, fillimisht në identifikimin e personit apo personave të mundshëm të kryerës së këtyre vepra penale dhe më pas në arrestimin e tyre. Familjet e dëmtuara për momentin nuk kanë ndonjë të dyshuar mbi atë se kush ka mundur ta kryejë këtë vepër.